Të ndërë miqë mirë se shihemi, do të flasim sot për nikahun, një term I cili lidhet me martesën islame. Fatikisht islami është sistemi jetese dhe nuk mund të linte pa trajtuar edhe këtë pjesë, pjesën e lidhjes mes mashkullit dhe femrës, e kurorëzimit të dy personave. Por çfarë kuptimi ka nikahu, si realizohet ky proces dhe cilat janë po themi sekretet e këtij procesi, gjitha këto do të na tregojë hoxha I nderuar Ahmed Kalaja. Hoxha, selam aleikum sefin. Wa aleikum selam, më mirë se gjetëm. Faktikisht ne në Shqipëri e përdorim shumë nikah, por se në treva edhe në hoxhallarët e vjetër kanë pas përdorur edhe nikah, pra me termin nikah, përdoret si nikah. E duke qenë se kemi bërë një traditë në mënyrën se si e zhvillojmë misionin, trajtesa e parë do të jetë pjesa gjuhësore dhe pastaj pjesa, si më thonë, si term. Besoj për shumë veta nuk e dinë dhe përkthimin, ndoshta e kanë dëgjuar në xhami, po për ta përkthyer si nikah, si term. Në gjuhën arabe, si flasim në etimologjinë arabe, nën kupton ndërthurjen dhe ndërfutjen. Dhe zakonisht përdoret kur degët e pemës ndërfuten njëra tjetrën. Ndërsa në kontekstin ose në kuptimin si term nikah do të thotë besatim ose marrveshje mes dy personave mashkull dhe femër për zhvilluar jetën e tyre bashkëshortore normalisht ku synohet në fjalën jetën bashkëshortore normalisht marrëdhëniet intime. Pra një marrveshje dhe besatim mes një çifti mashkull dhe femër për të lejuar marrëdhëniet intime dhe për zhvilluar jetën së bashku. Pra, në Islam nuk mund të bësh ti marrëdhënie intime me një femër nëse nuk ka më herët një besatim, një beslidhje, një marrëveshje. Dhe në Islam kemi dy lloj, le të themi, marrëdhënies intime, ajo që është sifah, imoraliteti, zinaja dhe nikah, dhe martesa me kuror. Ajo që bën vije ndalluese ndërmjet të dy është pikërisht ky besatim, kjo marrveshje. Pra bjet në dakord që këta dy të rinj japin besë njëri tjetrit, besatohen me njëri tjetrin, bën një marrveshje për zhvilluar jetën së bashku dhe jo për të shprehur, si më thën, epshin e momentit apo për të shfryr për një moment caktuar dhe pastaj mbaron gjithçka. Është një marrëveshje gojore që ja thon dy të rritur njëri tjetrit, pra si proces, ku zhvillohet për ballkujt. Kjo e parë që është e rëndësishme është të kuptojmë se kemi të bëjmë me një marrëveshje dhe kemi të bëjmë me një besatim. Pra na duhet ky besatim për të ligjëruar kontaktet dhe po themi raportin mes dy të rriturish. Mes një çifti mashkull dhe femër. Zoti I Madh ka quajtur këtë lloj besatimi dhe kjo është shumë interesante, domethënë se për të kuptuar peshën që I ka dhënë Zoti edhe martesës, po edhe nikahut si proces, si proces para nisjes së një familje të suksesshme. E ka quajtur Zoti mithakan, galidha, besa, marrveshja me peshë të rënd. Pra është aq knajsi, aq mirësi dhe begati, po njëkohësisht është edhe barr, është edhe peshë, është edhe përgjegjësi. Pra nuk është diçka që njeriu e merr me si lojë apo e merr si provë. Pra njeriu që ndërmerr këtë hap, që është nikahu, kurorëzimi, është një hap I cili ka në vetvete përveç kënaqësive dhe mirësive dhe begative dhe krijimit të familjes, por ka edhe përgjegjësinë. Pra sot e tutje, si djalit dhe vajza nuk do të jenë më aq të lirë siç kanë qenë më herët. Burr, djali do të jetë burri I shtëpisë, shtylla e shtëpisë dhe ka përgjegjësi për veten e tij, për bashkëshorten e tij, për familjen e cila do të krijohet, po edhe grua, vajza, nuk është më thjesht një vajzë e lirë, po është grua, është bashkëshorte, që do të thotë nën kupton kjo rregulla, nën kupton përgjegjësi ndaj vetvetes, përgjegjësi ndaj bashkëshortit, përgjegjësi ndaj kujdesit në familje, domethënë është shumë e kompletuar dhe domethënë ka të bëjë shumë me motivimin real dhe piknisjen bazë për mënyrën se si duhet të fillojë krijimi një familje dhe se krijimi I familje nuk mund të jetë as provë, nuk mund të jetë as rastësi, as nuk mund të jetë si më thon rrëshqitje nga një degë në tjetrën, por duhet të jetë diçka që njeriu e vendos për këtë arsye edhe në nikah, pra le të themi në kurorëzim sipas terminologjisë islame nuk shkohet nëse njeriu nuk është I bindur plotësisht, nëse njeriu nuk është I qartë me vetveten e tij plotësisht. Për këtë arsye dietarët islamë kur flasin për nikahun thonë që ajo është vajib
kur njeriu e ka të nevojshme, është i pëlqyeshëm, kur njeriu nuk është se rrezikon diçka, po do të krijojë jetë dhe familje. Dhe është i urryer ose i papëlqyeshëm dhe mund shkojnë haram kur njeriu është i sigurt me vetveten e tij se nuk ja jep dot hakun bashkëshortes, se nuk është i aftë për t'u përgjigjë nevojave, qofshin nevojat e shtratit apo nevojat e familjes. Pra ka raste që kurorëzimi bëhet edhe haram. Pra kërkohet edhe një vet analizim për para se të shkojmë te ky moment, pra për të llogaritur po themi të gjitha dimensionet të e martesës, të dyja palët se si mund të shkojnë. Pra po bëhet fjalë për bashkimin e dy atomeve për të formuar një molekulë. Dhe kjo molekulë është familja. E këto dy atome duhet të jenë, domethënë, të mirëstuduara më herët, duhet të jenë të qarta, të thjellta në mënyrë që kur të krijojnë molekulën, kur të krijojnë pra qelizën am, që është familja, të jetë çdo gjë e kthjellës, të jetë çdo gjë e qartë. Ata në vetveten e tyre se çfarë duan për jetës, po edhe kush është synimi, sepse nuk është martesa vetëm marrëdhënie bashkëshortore, mbi të gjitha është raport me krijuesin. Pastaj raport në marrëdhënie bashkëshortore, pastaj në raport me familjen, me farefisin, me gjakun, me shoqërinë kështu me radhë. Kështu që Islami, siç edhe përmendët ju pak më herët, nuk mund ta lindte këtë procedurë ose këtë proces. Të rëndësishëm për jetën e çdo njeriu. Jetës njeriu, zhvillimi të jetës njeriu pa i dhënë atë rëndësinë e duhur. Për këtë arsye edhe nikahu në Islam, domethënë ka kaluar disa faza zhvillimi, ka ndryshuar nga një kohë në një kohë derisa në fund fare domethënë ka qëndruar në këtë që ne jemi sot, pra nikahun, i cili ka disa kritere që quhet nikah, ka dallimin në Islam mes asaj që është përpara nikahut, që është le të themi një dakordësie më hershme, pastaj vjen nikahu, pastaj vjen dasma, të gjitha këto njihen në Islam dhe të gjitha këto kanë trajtesën e vet. Hoxh, unë pyeta pak më herët pra si procedurë, por para se të jemi me procedurën e nikahut. Ju thatë që para nikahut ka një moment njohje, ajo që quhet fejesa. Jo, momenti i njohjes është përpara fejesës. Pra, cili është po themi procesi para nikahut ose si realizohet fejesa, nëse kjo nuk është fejesë. Fejesa flas gjithmonë në konceptin islam të termit është el-khitbe. El-khitbe nuk kupton pajtimin dhe dakordësinë familjare. Pra para pëlqimin, se mund të themi kështu. Po, do të thonë familjet janë dakord që ty të rinjt të ndërmarrin hapin e kurorëzimit ose të nikahut. Pra, nëse dy të rinjt pëlqehen, në bazë le të themi rregullave që parashikohen, pa cënuar asnjë nga rregullat e Islamit, atëherë kërkohet dora në familje, pra kërkohet pëlqimi i familjes dhe në momentin që familja bien dakord a priori, atëherë këtu kemi të bëjmë me khitbe, pra kemi të bëjmë me fejesë. Gjë që nuk kupton, nuk është se lejohet çdo gjë tek vajza ashtu siç lejohet mbas nikahut. Dhe në momentin që familja a priori bien dakord, atëherë kalojmë tek faza e dytë që është nikahu. Nikahu do të thotë një procedurë disi më e zhvilluar, që do të thotë në nikah duhet të jetë prindi prezent, duhet të jenë dy dëshmitar të huaj, kjo është më e mirë, mund të jenë vetë familjes, po më e pëlqyeshme është të jetë huaj në mënyrë që të jenë larg çdo lloj konflikti interesi. Duhet të le të themi të jenë dy të rinjt sepse në fund fare ata janë ata cilët do të deklarojnë atë që janë dakord ose jo. Dhe përmendet mehri, dhe kjo është detyrë dhe jo kusht në nikah. Ndërsa prezenca e babait, prezenca e të rinjve, parapëlqimi i tyre, dakordësia pra nga ana e tyre dhe dëshmitarët janë të domosdoshëm. Ndërsa përmendja e mehrit, mehr do të thotë dhurata martesore, pra vajza me rastin e nikahut, me rastin e këtij kurorëzimi ka të drejtën e saj absolute që ja garanton Islami të kërkojë një dhuratë nga ana e djalit, domethënë. Dhe kjo dhuratë normalisht nuk ka në një le të themi vlerë të caktuar, varet pastaj nga medhëbet. Ka medhebe të cilat e kushtëzojnë nga kjo vlerë e lartë, ndërsa në medhebe të tjera nuk e kushtëzojnë dhe kjo është më e sakta. Këtu faktikisht duhet përmend edhe diçka që është prezenca e kujdestarit. Nga njëherë abuzohet në emër medhebit caktuar, siç është rasti në medhebin Hanefi, ku thuhet nuk është kusht prezenca e babait. Është vërtet që në medhebin Hanefi nuk është kusht prezenca e babait, por kjo nuk do të thotë që nuk duhet të jetë babai. Kjo nuk do të thotë që s'duhet të ketë kujdestar. Se çfarë ndodh? Disa njerëz që manipulojnë dhe abuzojnë në emër të mëdhëbit, çfarë bëjnë? Martojnë njerëz, e martohen njerëzit, e martohen pa dijenin e familjes, pa përgjegjësi, sepse ç'nën kupton kujdestari?
kujdestari nuk kupton për çdo lloj situate, është dikush që përgjigjet për këtë vajzë, është dikush që i del Zot kësaj pune. Ky është qëllimi me kujdestarin, do nuk është qëllimi me kujdestarin mbajtja peng e vajzës që po nuk thaj dhe po thaj jo s'bëhet, jo, sepse ka raste në Islam kur kujdestari nuk është në dakord dhe shihet ka arsye apo nuk ka arsye. Nëse më të vërtetë arsyeja ti qëndron, atëherë nikahu nuk bëhet, nëse kujdestari që është babai në mungesë të babait është vllai, në mungesë të vllait është gjyshi ose xhaxhaja, rëndësishme një mashkull nga ana e babait, domethënë. Nëse nuk janë këta, domethënë atëherë kalon tek kadiu ose tek imami ose tek mystiu. Pra ideja kush është? Ideja është nëse kujdestari i vërtet biologjik nuk pranon dhe arsyeja e tij është jo e vërtet, pra nuk qëndron. Ai ka të drejtë të refuzojë vetëm në rastin kur ai e di dhe është i sigurt që zgjedhja është bërë e gabuar dhe argumenton. Sepse normalisht vajza mund të mashtrohet, mund të jetë njeriu me shumë probleme që babai i din më mirë se sa vajza e ku dëgjon. Ndërpa shifet arsyeja, nëse arsyeja e tij është arsyeja e qëndrueshme dhe e vërtet, atëherë fjala e tij është ligj dhe nuk mund të bëhet nikahu. Nëse arsyeja e tij nuk është e qëndrueshme, atëherë kujdestaria bie dhe kalon tek të tjerët. Edhe nëse të tjerët vazhdojnë me të njëjtën linjë, pa arsye të refuzojnë, atëherë kalon tek kadiu ose mystiu ose imami ose drejtori i qendrës islame në ato vende ku nuk ka miftinia apo meshihate kështu me radhë. Kështu që çështja e kujdestarit, domethënë, nuk do të thotë të abuzohet në emër të një mëdhëbi të caktuar dhe të martohen vajzat e reja pa dijenin e prindërve të tyre. Në mëdhëbin hanefi duhet të jetë kujdestari, por nuk është kusht, siç është në mëdhëbet e tjera, pa nuk është domosdoshmërisht. Po kjo nuk do të thotë që të martohet vajza pa dijenin e babait, babai mos di gjë. Edhe në mendim edhe në mendim fshehur asgjë dhe nuk mund të bëhen në sekrete sepse nuk janë të vlefshme. Ky është kuptimi? Absolutisht, në mëdhëbet e tjera, në mëdhëbet e tjera, pra kemi tre mëdhëbet e tjera, në momentin që babai nuk është prezant, në momentin që babai nuk është dakord, në momentin që babai nuk është i njoftuar dhe nuk ka dhënë autorizim ose le të themi prokur dikujt, atëherë martesa është e pavlefshme. Dhe argumenti i gjumhurit është fjala e profetit sallallahu alajhi wasallam, i cili ka thënë la nikaha illa bi waliyin wa shahidi adl. Nuk është i vlefshëm nikahu, pra kurorëzimi, celebrimi, nëse nuk ka wali, kujdestar, që është babai, në mos babai, vllai, xhaxhai, gjyshi e kështu me radh, në mungesë me renditje, pra nëse është babai ti nuk mund të shkosh tek vllai, nëse është vllai ti nuk mund të shkosh tek xhaxhai, pra me renditje. Nuk ka martesë ose nuk vlen martesa nëse nuk është dakordësia e kujdestarit, dhe kujdestari është prindi në këtë rast. Dhe xhumhurit, pra 13 hebet kanë marrë këtë mendim, ndërkohë që me thebja në fjerë kanë edhe ata arsyetimin e vet, nuk po flasim, domethënë për mënyrën se si janë arsyetuar, po edhe në mëthebin Hanefi, kjo nuk do të thotë se bëhet martesa fshehurazi. Kjo nuk do të thotë që mos di familja për momentin më të rëndësishëm të jetës tyre, që është martesa e djalit ose martesa e vajzës. Ne gjithë kemi fëmijë. Dhe gjithë ndrojmë që një ditë ti martojmë këta fëmijë me nder dhe me faqe të bardhë. Dhe çdo prind e dëshiron një gjë të tillë, të marrësh vesh se të shmartuar vajza, ta kanë martuar vajzën, i kanë bërë nikahun vajzës dhe ti s'di gjë, kjo nuk është normale, domethënë as nuk është islam, as nuk është fetare, përkundërzisht është një abuzim që disa njerëz, domethënë mendje lehtë bëjnë në mëdhëbin, si bëjnë në emër të mëdhëbit anë. Abuzojnë me mëdhëbin. Absolutisht që po. Ndërkohë, jo pak herë ka ndodhur në tradita të ndryshme, ndoshta dhe në zona të caktuara të Shqipërisë që ka qenë babai ai i cili ka vendosur se cili do të jetë, po themi, dhëndri i ri. Pra, në fakt nuk është pyetur goca. Pra ju thatë që kujdestari është ai i cili sipas hadithit deri diku vendos. Ndërkohë çfarë roli dhe çfarë pozite ka fjala e vajzës në këtë rast? Pra a mund të krijohet një martesë nëse ajo nuk është dakord ose nuk kemi parapëlqimin e saj? Ne në traditat tona kemi dhe martesën ndjep. Pra qysh kur lind fëmia martohet, po kjo nuk është islame. Ne kemi në traditën tonë që babai vendos edhe shiheshin natën e dasmës. Edhe kjo as pak nuk është islame. Fjala e profetit alayhis salatu wassalam nuk nën kupton që ai është që vendos përfundimisht, por ai është miratues. Dhe nëse kundërshton, duhet kundërshtoj me argument. Ky është kuptimi. Domethënë që mos jetë një moment lajthitje nga ana e vajzës. Në një farë mënyrë vajza vendos me vedi të plot, pra duhet të jap një pëlqim dhe të thotë një po kemi, me vedi jashtë presionave. Ijabun wa qabul. Ijab, dakordësia e të dyja palëve.
Unë pranoj, unë jam dakord. Ja çdo lloj presioni dhe absolutisht përndryshe nuk vlen. Madje tregohet në hadith se një vajzë ka ardhur tek profeti Alayhis salam dhe i ka thënë që babai e ka martuar, pra i ka bërë nikahun pa lejen e saj ose pa miratimin e saj. Profeti Alayhis salam i tha ke drejt ta prishësh. Dhe vajza tha unë nuk pranoj. Nuk e pranoj. Më vonë erdhi e njëjta vajzë tek pejgamberi Alayhis salam dhe i tha pejgamberit Zotit unë du ta vazhdoja të nikah, pra atë kurorëzim që ka bërë babai. Dhe e pyeti pse kështu? I tha desha që të mbëhet mësim për vajzat më pas që prindrit e tyre mos jenë ata të cilët vendosin. Kështu që Islami e ka këtë pjesë ose rasti tjetër edhe një vajzë tek profeti Alayhis salam dhe i tha që kishte bërë nikah, e njoftoi profetin Alayhis salam. Profeti Alayhis salam tha e ke parë tha sepse në sytë e ansarve ka njoll të bardh. Pra me kuptimin mos u ngut, t'japësh një miratim apo një pëlqim se të ka fol dikush mirë, po sigurohu. Pra shif detajet, sepse është jetë. Është një jetë edhe, domethënë kjo është shumë e rëndësishme, domethënë për këtë arsye edhe në Islam, domethënë nuk ka martesë tafti bafti dhe nuk ka martesë me urdhër nga lart. Çdo gjë duhet të jetë me pëlqimin e palëve. Për këtë arsye dietarët e Islamit në të gjitha mëdhëbet, pra nëse kujdestaria apo veliu ishte diskutueshme mes mëdhëbeve, çështja e ijabit dhe kabulit, pra e pëlqimit dhe dakordësimit nga dy të rinjt është e padiskutueshme. Pra nëse flasim ne për shartet, për kushtet e nikahut, janë tre. Veliu, si pas gjumhurit, ijabi dhe kabuli, si pas gjumhurit e hanefive, dhe prezenca dëshmitarve. Tek ijabi dhe kabuli, pra dakordësia e dy të rinjve, kjo është unanime. Duke si diçka e thjeshtë sot, po të pak të mbotës perëndimore, ju deshën të pak të 1800 vjet për të arritur në këtë moment që gruaja të kishte, po themi, atë të drejtën e saj për të zgjedhur bashortin ose për të refuzuar, ndërkohë që e gjenë jetën e profetit e selam si një kusht të rëndësishëm. Para 1500 vitës, do të thotë. Ndërkohë, pasi para pëlqejnë të dy dhe kanë dhe para pëlqimin e familjarve, ku drejtojnë këta njerëz? Pra, është diçka që bëhet privatisht në shtëpinë e tyre, është diçka që drejtojnë në gjendjen civile, tek hoxha, pra, si realizohet ky celebrim? Normalisht është bërë si traditë që zakonisht të rinjt kur vendosin, pra, dhe familjarët janë dakord dhe vendosin, dhe më thënë, për ta bërë nikahun, drejtohen nëpër xhamia tek imamët ose tek myftinit dhe domethënë bëhet aty një le të themi një lloj procedure formale, shkruhen disa gjëra, regjistrohen disa gjëra, jepen disa këshilla. Dhe kjo është normale, nuk ka asnjë problem. Por nëse kjo nuk bëhet, a është kusht, s'është kusht. Pra mund të bëhet nikahu në familje. Unë babai jam dakord, djali është prezant, është në dakord, vajza është prezente, është dakord, kemi dy dëshmitar, bie në dakord për atë dhuratën martesore, pra mehrin ose pajën, po pajën kuptimin shqiptar, që sjell goca diçka tek burri, po me kuptimin islam, paja do të kupton dhuratën që duhet t'i përgjigjet bashkëshorti ose djali vajzës në momentin që bëhet nikahu. Pyeten palët, a keni kushte për t'i vënë? Sepse mund të ketë disa kushte, jetohet këtu, si jetohet atje, unë dua që të realizohet kjo gjë, unë nuk dua që të bëhet kjo gjë. Në momentin që palët bien dakord edhe për kushtet, thot profeti Alayhis salam, kushtet më të rëndësishme që muslimani duhet i përmbahet në jetë janë kushtet e nikahut, kushtet e martesës. Pse? Se çfarë ndodh me njeriun? Për ta joshur palën tjetër thot po, unë dua këtë, thot po, unë nuk e dua këtë, po. Edhe kjo popoja ose ky miratim ose pohimi nga të dyja palët thjesht ta kalojmë. Është edhe thjesht për të thënë atë moment. Por se ajo është përgjithësi shumë e madhe, sepse ti ke rënë dakord dhe ke pranuar kushte. Dhe kushtet janë në Islam, do të thonë gjëja më e rëndësishme që muslimani duhet të përmbahet, është marrëveshje dhe ti ke pranuar kushtet, sanksionet, le të themi, mund të jenë edhe kufizime. Për mënyrën e jetesës apo për vendin e jetesës apo për se ku do të jetohet e kështu me radhë. Për këtë arsye, nëse plotësohet, kjo quhet nikahu i bërë, edhe nëse nuk shkohet tek xhamia apo nuk shkohet tek hoxha, nuk është hoxha apo miftiu apo imami ai i cili e legjitimon këtë le të themi marrveshje apo këtë dakordsi, këtë besatim, po është pikërisht dakordësia e trive, prezenca e babait, përmendja e kushteve nëse ka, përmendja e dhuratës nëse bjet në dakord për diçka, edhe me kaq ajo quhet e legjitimuar, edhe çdo gjë konsiderohet e mbyllur, dhe çdo gjë konsiderohet okay, pra nuk është kusht patjetër të shkojmë te hoxha apo te xhamia. Nëse shkohet,
për dëgjuar këshilla, për dëgjuar porosit, po edhe diçka që ndoshta ata nuk e përmendin se ju vjen zor, ai do ta bëj si pyetje se ka pjesë procedurës. Hoxha thotë, a keni ju kushte për t'i vënë vajzës? Dhe e pyet vajzën, a keni ju kushte për t'i vënë djalit? Ndoshta në një muhabet familjar do të ishte shumë vështirë të përmendeshin këto gjëra, ndërkohë që hoxha është shumë i ftohtë dhe i akullt për sa i përket, domethënë ai mund të përmendë të drejtat, mund të përmendë disa gjëra që do t'ju nevojiten në jetë, disa hadithe, disa fjalë profetike që do mbeten vath në jetë për gjithë jetën. Për zhvilluar një jetë sa më të bukur bashkëshortore. Mbas kësaj, jam të lirë për ta bërë dasmën me një herë, flas gjithmonë fetarisht. Ceremoninë e dasmës. Ose për ta, do më thonë banketin, ose për ta vonuar. Sepse ka një tip keq prapëcitimi dhe interpretimi, që thuhet që duhet jenë pa tjetër të dyja në të njëjtën ditë. Pra u bën nikahu, në të njëjtën ditë duhet bërë dasma apo gostia, ose bëhet nikahu, domethënë të nesërmen nuk duhet vonohet sepse nuk ka sens që të jenë dy të rinë nikah edhe të rinë pa martuar, por kjo faktikisht nuk është në fe. Pra në fe u bë nikahu, ata janë burr e grua, që do thotë ai duhet të drejta dhe përgjegjësit janë të plota pavarësisht kur bëhet ceremonia. Ai do të përgjigjet për bashkëshorten e tij tashmë njësoj sikur të ishte ajo në shtëpinë e tij. Duhet të përgjigjet për gjithçka. Nikah do thotë ajo është bashkëshortja jote. Për këtë arsye, nëse vonohet, nuk përbën asnjë lloj problem nëse kjo është në le të themi në mirë kuptimin e familjeve dhe mundësit, sepse ata të dy përshëm mund të jenë dy student. I le pa nikah, i ke lënë haram. I detyron për të bërë dasëm, janë në shkollë, është e pamundur, domethënë për shembull, si rast, ose janë emigrant. Një është në një vend, tjetër është në një vend, një është në Shqipëri, tjetër është në Gjermani për shembull. I le pa nikah, i ke lënë haram. I le me nikah dhe të detyrosh dasmën është e pamundur. Pra Islami është shumë më elastik se sa kjo lloj ngurtësie, që faktikisht vetë feja e Zotit nuk e ka caktuar një gjë të tillë. Thjesht ka thënë duhet bërë gostia, por nuk e ka caktuar kohën se kur duhet bërë gostia. Për këtë arsye, domethënë edhe kjo pjesa, domethënë nuk është nëse bie të dakord. Për shembull thot babai vajzës, unë jam dakord që ti të martosh me vajzën time, por le të themi marrëdhënia bashkëshortore me kuptimin e plot 100% do të jetë mas dasmës. Absolutisht, nëse vjet kusht, ky kusht duhet përmbahet. Sepse mund të jetë një kau në momente të caktuara si një port për të lejuar komunikimin, le të themi më i detajuar, ndëjtjet ulje, por se për shembull babai vajzës nuk don që për shembull vajza ti të mbetet shtatzën derën e tij pa u martuar, pa shkuar tek dera e djalit. Dhe kjo mund të jetë normale. Është normale që babait ta kërkojë. Do të jemi të vëmendshëm te kushtet që vendosim dhe te kushtet që pranojmë sepse janë të rëndësishme. Absolutisht, pastaj, dhe mund të kthehen në situata dhe konflikte. Kur bëj nikahun me shakau, a them në njëherë atyre trim aty, i them gjo, çfarë keni përmendeni këtu se po u myll dhe u vulos, nuk mund të merrni telefon mbrapa dhe thonë, "Oh, dëgjoj se shkruaj diçka tek letra aty." Osh, ne do bëjmë vetëm një shkurtë shumë të shkurtë dhe vijem sërish me këtë bisedë kaq të këndshme edhe për ne. Sa herë flitet për martesën bëhet këndshme. Biseda e këndshme. Pra miq, shkputem dhe shihemi pas pak në pjesën e dytë. Dërmi që rikthejemi sërish në temën tonë, ku po flasim pikrish për nikahun, për celebrimin e martesën islame. Hoç, ju thatë në fillim të emisionit se diferenca mes marrëdhënieve legjitime në islam dhe ato i legjitime është pikrish nikahu. Besatimi, nëse po, për temë. Po. Ndërkohë që kemi shumë çiftet të cilat kanë ndërtuar jetën e tyre për ballgjendje civile dhe nuk e kanë kryer pra këtë procedurë në nikah sepse nuk kanë patur formacion, nuk kanë patur njohuri islame, ndoshta janë udhëzuar në islam vite më vonë. Në një martesë të tillë, a është legjitime pra 10 vjet, 15 vjet? Pyetje 1 milion çe, e ka emrin kjo pyetje. Qëllimi me nikahun është legjitimimi. Dhe nuk është qëllimi me nikahun të shkohet tek hoxha apo hoxha të japë okay dhe ne e tham këtë më herë. Për këtë arsye, çdo martesë që është bërë martesë në kuptimin e plot të fjalës martesë është okay, që mund të jetë bërë thjesht në familje. Janë fejuar, janë martuar, kanë bërë dasëm. Çfarë do të thashë, ka marr statusin e familjes. Qëllimi është që të legitimohet, kaq, mbaroi historia. Qëllimi është të dihet që filani është i martuar me filanën. Kaq. Nuk është qëllimi asgjë tjetër, pa ajo puna e hoxhës, ideja e hoxhës, prezenca e hoxhës. Do të jap një argument nga koha e pejgamberit alayhis salam. Njerëzit u bën musliman dhe Islami i gjeti të martuar. S'kishin bërë nikah. Kishin bërë nikah,
prindrit tan kanë bërë nikah pavarësisht se s'ka pas hoxhës, nuk ka pas, nuk është bërë duaja tradicionale që bëhet, ama kanë bërë nikah, pse janë fejuar. Ka pas paj, ka pas kafe, ka pas nishane, pastaj ka shku puna deri ndasëm. Kjo çfarë është? Kjo është dakordsi edhe vulosje e dakordsisë. Sa raste ka pas dhe meher madje. Po, kta ka pas raste ka pas meher, pra tamam me kuptimin e plot meherit. Paj, domethënë kërkohej diçka nga ana e familjes burrit, babai kërkonte diçka na plana ose edhe sot e kësaj ditë për shembull Kosovë, Maqedoninë e Veriut, përdoret ka një lloj stolie të veçantë që duhet patjetër të jetë si simbolistik në pajën që ose në dhuratat që çon familja e djalit tek vajza. Pra, ajo çfarë quhet? Quhet nikah. Pra, dallimi mes le të themi marrëdhënieve të lishme dhe të jashtëlishme është pikërisht dakordësia e palëve dhe pëlqimi i palëve dhe zyrtarizimi i saj, duke mos, dhe këtë dua ta përmend, kushtëzuar në kohë caktuar, sepse kemi devijacione islamike, të cilat edhe fatkeqësisht ka edhe cicërrima këtu brenda nesh dhe brenda trojeve tona që përhapin idenë martesës ose nikau të kushtëzuar ose siçi njëhet në gjuhën sheriatike muta. Muta do të thotë dakordësim dhe marrëveshje për të legjitimuar marrëdhëniet intime mes çiftit, pra djalit dhe vajzës, në një kohë të caktuar. Ajo që mund të quhet një farë bashkëtese në një farë. Bashkëtesa mund të mos jetë limituar, mund të mos jetë kufizuar. Për caktuar, sepse bashkëtesa mund të kthehet edhe në nikah. Bashkëtesën mund ta kthesh në nikah. Por mutan nuk mund ta kthesh në nikah, vetëm nëse heq kohën. Pra muta është martesë e kufizuar në kohë. Kufizuar në kohë. Për 2 vjet, 2 vjet, orë zotni, 2 orë, 2 ditë. Dhe kjo është ekstrem, domthon, kjo është një, si më thon, një lloj shkarje absolutisht në emër të argumentimit fetar. Normalisht ka pas në historinë islame situacione të tilla, luftra etj. Që është lejuar dhe pastaj profeti Islam e ka ndaluar rreptësisht një gjë të tillë. Ata tani çfarë bëjnë? Kapen me atë që ka qenë para abrogimit dhe mundohen që t'ia heqin kontekstin e të abroguarës. Pra thonë nuk është abroguar, ku është problemi etj. Normalisht kjo nuk njihet në 14 hebet që ndjekin muslimanët në grupimin e ehlusunetit e kanë si veçori. me cilën dallohet ehli suneti që në nikah nuk e njohin procedurën e afatizimit kohor, pra duhet të jetë diçka për gjithë jetën. Do thua ti po mirë për shembull njeriu or ndoshta nuk shkon, kjo është çështje tjetër pastaj. Po njeriu për shembull kanë thënë disa dietar që njeriu mund të martohet me niyetin e fshehën vetveten e tij që po më që po jetoj kaq kohë në filan vend, po martohem pastaj kur ti ne nuk duhet të kapim me shkarjet e askujt. Neve kur të flasim dhe kur të japim fetva, i mendojmë gjërat në dy vështrime. E para, çfarë thot feja dhe e dyta, nëse neve do të na ndodhte një gjë e tillë, a do të ishim të kënaqur? Që dikush të martohej me fëmijën tonë, me motrën tonë për një afat, ai në jetën e tij e ka vendosur që do ta ndajë mbasi të martohet me të. Kjo e bën haram absolutisht, po përderisa nuk është e shkruar, unë nuk kam asnjë lloj përgjegjësie, se unë nuk e di se çfarë fshet tjetrin mendjen e tij. Pra, çfarë bën, domethënë, bën një lloj, le të themi, manipulimi mes argumentave fetare, faktit që ajo gjë është abroguar në Islam, do të lejuar vetëm për një kohë të limituar që ishte kohë luftrash, dhe asaj që disa dietar normalisht kanë atë opinionin e tyre në lidhje me atë që njeriu mund të ketë një tjetër nga ajo që shfaq në nikah që absolutisht është haram. Ndërkohë, pjesa e nikahut është thjesht ceremoniale apo është një ngarkim me përgjegjësi të plota? Do të them që dy të rinj ndoshta nuk e kanë mundësinë e plot që të marrin rolin e bashkëshortit në kuptimin që ai pastaj të ndërtoj familje me vete, mbulojë shpenzimet e një familje me vete. Pra, në këtë kontekst mund të realizohet një nikah, pra janë çift i ri, akoma nuk kanë mundësi të shkëputen, të ndërtojnë familje me vete. Për këtë arsye ne tham pak më herët, pra mund të jenë situata të tilla që nuk ju lejojnë për shkak të moshës, për shkak të largësisë, për shkak të kushteve, për shkak të pamundësisë që këto të kalojnë vetë dhe të fillojnë jetën, le të themi 100% në kuptimin e plotë të jetës bashkëshortore. Mirë, po duan që ka disa gjëra të tjera që mund të bëhen mes dy të rinjve pa qenë patjetër në kuptimin e dy bashkëshortëve me kuptimin e të jetuarit në vete, e të pasurit një shtëpi. Pse ti privojmë të rit nga kjo gjë? Pse duhet patjetër
ti lejmë panika, ti lejmë në haram, në komunikim në njëri tjetër, në kundivu në tjere tjere, ndërkohë që e bëjmë nikah. Pra nuk të presim atë momentin kur realizojnë të gjitha kushtet dhe pastaj të bëjmë nikahun. Po, absolutisht, po. Ndërkohë, a ka element ose po themi momente ku ky nikah zhvlerësohet, pra çfar e bën të pavlefshëm, ose çfarë është ndarje nëse ky është bashkimi? Po, në prishja e kësaj marrëveshje dhe këtij besatimi ose kësaj beslidhe nga njëra prej palëve e bën atë të pavlefshme. Siç është për shembull dalja nga feja dhe besimi, normalisht që këtu neve nuk duhet të ngutemi me kuptimin që kemi dy momente. Momenti i parë, në momentin që njëri prej bashkëshortëve bëhet besimtar musliman dhe tjetri vazhdon akoma në besimin e tij. Kemi disa, le të themi, fetva, shumë, le të themi, dritë shkurtra, që janë jashtë kontekstit fetar të orientimit të gjës, që thotë duhet pa tjetër të ndodhi ndarja, ndërkohë që në islam absolutisht nuk prishet për këtë arsye martesa, sepse është një martesë e nisur më herët, nikahu është i vlefshëm, njëri prej tyre bën musliman, pra u udhëzuan islam, atëherë vazhdon puna dhe procedura derisa edhe pala tjetër të udhëzohet, nëse pra lihet koha e mjaftueshme e kumtimit të argumentit, transmetimit të argumentit, të logjikës, të natyrshmërisë derisa shkojë puna tek ajo. Pra feja dhe besimi, edhe e dyta është prishja nga njëra prej palëve, siç është rasti i shkurorëzimit, që do të thotë burri mund të bëjë talak, pra mund ta divorcojë pas shortën e tij, gjë që nuk është as pak e pëlqyer, nuk është e mirë që shkatërrohet familja dhe dihet se si Islami domethënë ka udhëzuar që mos shkohet në talak, pra në ndarje, përveç se atëherë kur domethënë le të themi situata nuk ban më. Dhe kemi hulë, do thotë prishja e kontratës, pra marrëveshjes bashkëshortore, nga ana e femrës, që do thot ajo kërkon ndarjen dhe normalisht edhe kjo nuk është e pëlqyer në islam, është e urryer në islam, përveç se nëse ka kushte më të vërtet madhore, atëherë është çështje tjetër, sepse feja nuk ardhë për ta mbajtë dikë bashkëshortë të dikujt, edhe pse ajo s'don, po as nuk ka ardhur për ta mbajtur dikë bashkëshortë të dikujt nëse ai nuk don. Pra, në fund fare është me pëlqim kjo punë. Për divorci ka momente që mund të realizohet, sepse ka besime të saktuara që divorci nuk e pranojnë në asnjë lloj situate. Po, në Islam është i lejuar divorci, le të themi është zgjidhja atë kur përfundojnë të gjitha zgjidhjet. Në mënyrë që të sigurojmë jetesë psikike normale të njeriu, sepse në fund fare neve na intereson cili individi. Jeta bashkëshortore ose martesa është për rregullimin, plotësimin e përmirësimin e jetës individit. Në momentin që jeta e individit po shkatërrohet për shkak të një lidhje, jo, prishim lidhjen për të ruajtur individin. Kushdo qoftë individi, mashkull apo femra, pavarësisht se në krahun e femrës, nuk, domethënë, kur shkohet në divorc duhet të jetë shumë e qartë situata, shumë e kthjellët, duhet të ketë arsye madhore që shkojë deri në divorc, për ndryshe nuk është absolutisht domethënë, ndërsa nga krahu i burrit sheriati domethënë e ka le të themi domethënë nuk i ka lënë shumë lirë i burrit, i ka bërë një kufizim shumë interesant. Domethënë nuk e lejon që të luaj me çështjen të kam ndarë. Ndërsa te gruaja edhe nëse e kërkon, jam ndarë prej teje, nuk shënohet, sepse gruaja mund të jetë emocionale, mund të jetë mërzitur për momentin. Për këtë arsye nuk i shënohet. Edhe për këtë arsye tek rasti i gruas duhet të ndërmarrë me të vërtet hap. Nëse të krasti i burit nuk i lejohet të luaj me çështjen e martesës, as me shaka, as për gallat, as absolutisht, sepse është diçka e shenjtë. Dhe burri presupozohet që është shtylla. Nëse shtylla e shtëpisë loz me shpinë, atëherë bie që shkatërrohet gjithçka. Por zoti shpëleft. Amin edhe juve. Pra miq, këtu e mbyllim të takimin e sotëm, folëm për martesën islame e quajtur ndryshe nikahu. Zoti shpëleft që na ndoqët, miru takosh.